pundodh. Andi Artani dhe Diona Fona bëjnë një set fotografik së bashku. Mos vall ka diçka më tepër? Këngëtarja e njohur shqiptare Diona Fona shumë shpejt do të sjellë videoklipin e saj më të re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pjesë e këtij videoklipi do të jetë edhe Andi, protagonist i emisionit më të ndjekur të momentit. Këtë gjë e kemi ndjekur në fakt edhe në emision ku Jasmina duket shumë xheloze për afrimitetin e Andit me këngëtarën. Madje ajo e ka cekur më herët duke thënë se raportet e punës mbeten të punës dhe raportet shoqërore janë raporte shoqërore. Andi duhet të mbaj vendin e tij në raportin e punës. Pra, Jasmina ndihet shumë xheloze për sa i përket vajzës Diona Fona. Në këtë rast, Diona ka shpërndar disa fotografi mjaft të veçanta për krah Andit me titull Sheqer. Është kënga e cila do të lançohet nga këngëtarja. Dhe dihet që kjo fjala Sheqer është përdorur shumë nga Jasmina si kunj për Andin. Madje edhe sot në takimin e tyre u përmend fjala Sheqer. Pra, që kishte dy kuptime. Një e para sepse mamaja e Andit quhet Sheqer dhe këtu ka një tjetër dyshim përse është vendosur titulli i këngës dhe dy për titullin e këngës që do të lançojë Andi me Diona Fonën.